janë mbledhur për të mësuar se si t'i kushtojmë rëndësi dukjes. Saloni ondulimit Pasion Agier specialist, këtë seminar po ja dedikon estetikës dhe shëndetit, por me tekste veçantë, vetëdijësimit të gjinisë maskullore dhe femërore, se si të dukemi më mirë, por dhe si të ruajmë pamjen e tyre. Por më shumë po duket jenë të interesuara femrat. Ligjëruesi Agron Mehmeti dhe Arbresha Ibishi, në këtë seminar kanë folur për prerjen e flokëve, pedikyrin, manikyrin dhe për modelet e flokëve më në trend. Këshilli jem o shtu pikët e mija janë dopt, aktu sa ma shumë ti informoj rinin, ta informoj njerëzit të që janë qytetin e Preshevës, se për jashtë Preshevës, për du me thonë për në Kosovë, Macedonijë, në Tiranë, nuk për e cikë ata janë ma ti informu më se na, mirë po, këshillimi jem o shtu që ti informoj rinin këtu. Si pas ligjëruesës Arbresha Ibishi, tek ne shumë pak po i kushtohet mirëmbajtjes dhe tëra është klasike. Po, zakonisht unë nuk pushon ndryshim këto, se për shembull unë kur kom punu para ndoshta 10 vite më shumë i ka që kom punu në Preshev, që punoj në Prishtinë, po nuk rinia kam fillu, se për shembull tash e din çka është pedikyri, çka manikyri, trendet i përcjellin, po s'di sa pumojnë mi ofruhan frizerat e tanë, për shembull. Por, çfarë më shumë po preferohet për vitin 2014? Në vitin 2014 është sa ma trend, është ekstravagantja, do me thonë si e prerja, si ngjyra, si shatiri, si gjithë qka është ekstravagantja. Këtu të na paka shumë nuk i mërmban, këta nuk janë të informum për ekstravagantik, ta shkojnë në vitet e kalume, i ka pas, ma vjen një fotografi për shemë, thot, që shtupidune, se i ka nejtë kësaj mirë. Mi, po, kur nuk bazohet njëri, se shka i rinjë tjetërës, të rinjë edhe ty, nuk mund më bazun atonë. Estetika, si pas ligjëruesve, nuk është luks, por vendi ynë shumë dalon nga vendet e tjera. Për shembull edhe kolegëve të mia, i preferoj që le të ecin hap me kohën, unë nuk pi nën çmoj, as nuk pi, po gjithëherë le të ketë risi e risi, gjithëherë risi. Se për shembull unë e vrej çdo herë, se vi edhe shpesh në Preshev, e vrej për shembull shumë dallim të madh. Në seminar janë dhënë sugjerime për ngjyrat e flokëve dhe për zirin e tyre me hidrogen, ku shpesh klientët bazohen në reklama, e që kualiteti i dobët i produkve që disa salone e përdorin nuk sjellin pritshmërit, bile edhe sjell deri tek dëmtimi i flokëve. Vërtet më kanë pëlqyer gjithçka në reklamat e salonit Hair Agi dhe sonte erdhëm këtu të shikojmë për gjithçka, kisha interes për më tepër kuptohet për grimin, për pastrimin e fytyrës, për këto kisha interes më tepër ta. Një diskutim i veçantë ju kushtua edhe botoksit, çka do thotë mirëmbajtja e fytyrës, përmes injeksionit me helm gjarpëri i cili ndikon në eliminimin e rrudhave të fytyrës. Në fund u tha se tek ne vazhdon të përdoren modelet klasike dhe shumë pak i kushtohet rëndësi dukjes. Seminaret nga salloni ondulimit Pasion AGR specialist do të vazhdojnë edhe në të ardhmen.